Trajnimi i komisionerëve të KZAZ-ëve organizohet më një herë pas plotësimit të përbërjes së tyre nga antarët propozuar nga të gjitha partitë politike që e kanë këtë të drejtë në bazë të përcaktimeve të kodit zgjedhor. 54 trajnerë të angazhuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të realizojnë sesionet e trajnimit për 720 komisionerë të nivelit të dytë në 54 vende trajnimi, sipas skemës së hartuar nga KQZ. Materialet bazë të trajnimit, si manuali i KQZ-s, reflektojnë ndryshimet e fundit ligjore të bëra nga Kuvendi i Shqipërisë. Pavarësisht masave organizative që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka marrë gjatë këtyre ditëve, KQZ i kërkon partive politike angazhim serioz dhe bashkëpunim për të dërguar komisionerët e propozuar prej tyre në trajnim, pasi vetëm komisioner profesional dhe njohës të mirë të procedurave ligjore janë garanci për mirë administrimin e procesit zgjedhor. Pjesëmarrja e komisioneve të KZAZ-ëve në trajnimin e organizuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është detyrim ligjor. Sikundër mos pjesëmarrja e tyre apo mos kalimi i testit të njohurive, përbën shkak për shkarkimin e tyre nga detyra e antarit të KZAZ-ës.